Lek Mosolli ka më shumë se 20 vite që merret me gazetari, profesionin më të dashur në botë, siç e quan ai. Në një intervistë të dhënë për televizionin Amerikës në Kosovë, ai ka rrëfyer rrugtimin e tij si gazetar, duke filluar nga momentet e para kur ka filluar që të merret me gazetari në vitin 1975. Mosolli kujtoi me mallëngjem ditën e parë në punë, një gushin aty vitit, kur kishte hyrë në zyrë dhe kishte takuar për herë të parë njerëzit të cilët më parë kishte njohur vetëm përmes punës së tyre. Nga viti 1975, më kujtohet, dhe më thënë, dita e parë në punën time, në Radio Kosovë, në Radio Prishtinë atëherë, ishte 20 gushti. Dita e parë, një ditë shumë interesante, kur shkova në punë, ditën e parë, dhe u takova me njerëz që shumë pak prej tyre i njihja, por si emra, kisha informacion se kush është, më kujtohet, gjithmonë më kujtohet, dhe më thënë ajo ditë, ajo kohë, ajo kohë shumë, ndonë se njerëz mendojnë se ka qenë kohë e një lirie, po në radio kam gjetë një kohë, në vitin 75, kur emisionet dhe programet që ishin në gjuhën Shqipe, redaktoheshin, redaktoheshin nga serbet. Si sot e di, kur një emision, ku fillova punën, duaj tekstet e emisionit të dërgoheshin një serbi, cili nuk e fliste asë një fjallë Shqipe, dhe ai duhej dhën vizën me që emisionit të transmetoj. Unë atë kohë kam gjetë në radio, pastaj kanë fillu ndryshimet, kanë fillu era e ndryshimeve, po flasë për vitin 1975. Kjo pasi që Mosolli ishte rritur duke parë dhe dëgjuar lajme që transmetoheshin në atë kohë, kohë e cila si pasi në radio veqohej për shkak të kontrollit dhe cenzurës serbe. A i gjatë këture viteve punon të si gazetar në radion e Prishtines. Si pas ti, puna në radion e Prishtines ishte një periudh shumë veçant për të pasi që kishtë punuar me kolegë të cilit me vonu bënë edhe miqë të ti dhe se bashku mundoheshin që të pasqyronin ato që pëndodhte në Kosovë. Dhe ishte një kohë shumë, jo e letë, së pëthëm shumë e ranë, por jo e letë, dhe gazetaria në këtë kohë duhej të gjej vetën dhe e kishte gjetë vetën, kishte gjetë rrugën që duhet me u vendosë në të rrugën e transmitimit të pavarësisht dhunë, sepse ekziston të një dhunë të mërshme, një cenzurë të mërshme e asaj kohë, mirë po gazetartë që ishin këtë profesion, jo pse fitonin para, por ishin këtë profesion për ta transmetuar të vërtetën, dhe vërtetën atë kohë i duhej Kosovës më shumë ti, dhe ajo që ishte ndihmë shumë e madhe gazetarisë asaj kohë ishte jo dorëzimi se nuk duhet në asnjë mënyrë që të nënshtrohemi, nuk duhet në asnjë mënyrë që të dorëzohemi, por duhet të rezistojmë dhe të vazhdojmë për ta forcuar punën, për ta forcuar idenë dhe për të ardhur te liria që ndodhi më vonë. Në vitet e 80-ta, ai filloi që të punonte në programin e parë, në programin informativ përkatësisht në atë politik, ku punoi për më shumë se 9 vite. Sipas tij, kjo ishte periudha e zgjimit kombëtar. Dhe ishte një kohë shumë, jo e letë, së pëthëm shumë e ranë, por jo e letë, dhe gazetaria në këtë kohë duhej të gjej vetën dhe e kishte gjetë vetën, kishte gjetë rrugën që duhet me u vendosë në të rrugën e transmitimit të pavarësisht dhunë, sepse ekziston të një dhunë të mërshme, një cenzurë të mërshme, e asaj kohë, mirë po gazetartë që ishin këtë profesion, jo pse fitonin para, por ishin këtë profesion për ta transmetuar të vërtetën, dhe vërtetën atë kohë i duhej Kosovës më shumë ti, dhe ajo që ishte ndihmë shumë e madhe gazetarisë asaj kohë, ishte jo dorëzimi se nuk duhet në asnjë mënyrë që të nënshtrohemi, nuk duhet në asnjë mënyrë që të dorëzohemi, por duhet të rezistojmë dhe të vazhdojmë për ta forcuar punën, për ta forcuar idenë dhe për të ardhur te liria që ndodhi më vonë.
Vitet 90 është mbyllja Radio Televizionit Kosovës, ju e dini këtë se u mbyll me polici, sepse Radio Televizioni Kosovës në atë kohë u shëndru në një zë të jashtëzakonshëm, shumë të fortë, zë i fuqishëm i publikut, për publikun, i publikut për publikun, sepse i duhej një zë i fuqishëm dhe publiku i Kosovës e pat atë fatë, sepse radio dhe televizioni u shëndruan në një instrument të shumë të rëndësishëm, ku transmetua, ku tha, ku fol, ku debatohej, ku flitej, hapur për domosdoshmërinë e ndryshimit të gjendjes, dhe ajo gjendje rezultoi me lirinë e Kosovës. Vitet 90-ta jam një prej, pa tham një prej, njerëzve që jemi angazhu shumë. Në vitin 1990, saktësisht me Pesko Rek, gazetaria në Kosovë kaloi në për një fazë shumë të vështirë. Kjo ditë shënoi edhe mbylljen e dhënshëm të radiotelevizionit të Prishtinës nga okupatori serb. Kërkesën për mu mbyll ja ka shtru Miloševiqi, kriminali Miloševiqi ja ka shtru e Tuđmanit. Na kërkojmë për e shtë të mbyllni. Aq shumë ka qenë, aj emision ka qenë i rrezikshëm, më thonë i rrezikshëm për qarqet serbe, i rrezikshëm për ta. Sepse është informu publiku i Kosovës me 10 minuta. Unë nuk besoj që ka ra dikush me flejt në atë kohë, pa e ndëgjuar Radio Zagrebin, në gjuhën Shqipe në atë kohë në Kosovë. Ka qenë kënaqësi shumë e madhe kur kemi marrë pajtimin prej Radio Televizion Shqiptar se mund të fillojmë punën si redaksi dhe si program. Pastaj kemi pasur edhe një gjysore program në Radio Tiranë dhe mendoj se Radio Televizioni Shqiptar ka bënë punë të jashtëzakonshme dhe sot pas shumë viteve, gati 30 vite në mbytje. Kisha me falendëruar Radio Televizion Shqiptar dhe njerëz të asaj kohë të cilët i kanë dhuruar Kosovës një, ja kanë hapë një dritare, pak është më thonë, por ka qenë një portë shumë e madhe, sepse përmes asaj porte na kemi informu publikun shqiptar të asaj kohë me gjitha zhvillimet në Kosovë dhe kanë qenë zhvillime shumë të rëndësishme. Radio Televizion, dhe më thonë, Radio Televizion Media është mundësi që me tregu edhe në çfarë situatë jeton, edhe çka ti ke në plan me ba. Mbylljarit e 5 para që të fillimin e fushatës e egrë në të gjitha institucionet e Kosovës, që pasoi pastaj me mbylljen e shtëpisë botuese Rilindja, Universitetin e Prishtinës, Akademinë e Shkencave dhe Arteve dhe Teatrin e Prishtinës. Mbyllja mediumeve informative në Kosovë bëri që gazetarët të gjenin strehë në vendet fqinje dhe të kërkonin nga ta që të lejoheshin të transmetonin se paku 5 minuta në gjuhën Shqipe, për të njoftuar dhe raportuar për ato që ndodhin në Kosovë. Në mesin e gazetarëve të cilët punonin në këtë kohë ishte edhe gazetari Lek Musolli. Ai ishte pjesë e ekipit të cilët ju mundësua që të transmetonin në misionin e tyre në radion e Zagrebit. Sa më shumë rezistencë, është pajtimi gjaqeve që kanë ndodhë pajtimi konflikteve, sepse shqiptarët jënë pajtu, sepse kanë kuptu rrezikun, prandaj jënë ullë, kanë bisedu, jënë pajtu me njëri tjetrin, kanë falë mëkatët që kanë bo, krimet që kanë bo, vrasit që kanë bo, ndaj njëri tjetrit, i kanë falë për hirë të liris, për hirë të gjeneratës të re, për hirë kësaj toke, për hirë të mirës, për hirë të asaj kohë, për hirë edhe të asaj kohë që pritej me ardhë e ajo ishte koha e lirisë Kosovës. Mirë po, pas një viti, transmitimi këti emisioni ndërprej duke bërë kështu që kjo ekipi gazetarve të kërkoj nga Shqipëria që tua mundësoj transmitimin. Pikërisht në këtë kohë, satelitet e vendosur në përshtëpi dhe ndërtesa shërbenin si identifikim se aty jetonin shqiptaret. Në këtë kohë rrit edhe presioni forcave serbe ndaj shqiptarëve, diçka që reflektoi edhe në punën e gazetarëve. Siç thot Lek Musolli, gazetarët e ndajnë dhe duhet ta ndajnë fatin e popullit të tyre. Jashtëzakonshme në gjendje të jashtëzakonshme, përndaj ka qenë edhe gazetari e jashtëzakonshme në kuptimin e kohës që ka ndodhur. Sepse gazetarët ishin gazetarë sigur e gjithë popullata, ishin njerëz shumë të përndjekur në atë kohë, sigur që ka qenë gjitha kategoritë, të cilat kanë mënduë mirë për vendin e tyne, ata ka qenë njerëz që janë ndjekë shumë nga regjimi serbë.
Ka qenë shumë e vështirë kjo që e thëtë me kërku hapsin në shtetet e huja, në shtetet e jashtëve, po thëmë, në shtetet për shemë në Kroaci. Me kërku hapsin në Radio Zagreb, që është dashë një minimum një 4 muaj. Prej korrikut, korrik, gusht, shtator, tëtor, nëndor, ma shumë se 4 muaj me kërku. Më kërku më kujtohen edhe njerëzit që kanë punu për t'ju dhonë shqiptarëve 5 minushi famos, ishte si me t'ju dhonë 5 orë. Pas përfundimit të luftës në Kosovë, cila erdhi si rezultat intervenimit të NATO-s në Kosovë dhe pas bombardimeve 78 ditëshe që i dhanë fund luftës dhe me vendosin e unmikut, në vitin 1999 u bë dhe hapi e radio televizionit të Kosovës. Ky medium mori themeluan në ndërtesa të ishe radio televizionit të Kosovës, bashkë me shumicin e punëtorëve të ti. E pas përfundimit të luftës, filloi edhe hapja mediumeve të reja, përfshirë këtu këtë vend dhe radio televizionin në sene. Ndërsa pavarësia e Kosovës solli edhe hapjen e mediumeve të reja, në mesin e tërë është edhe Radio Alba, themeluar nga Lek Musolli në komunën e Klinës. Me një respekt të veçantë, po shprehi mendimin për radion që është ndërtu, sepse është ndërtu në një vend të vogël. Radio Alba, se linë kanë klin, dhe gjithmonë kam pas parasysh një vend pa radio, pa televizion, a i vend është i vdekun. Porosia e fundit të gazetarit Mësolli është çdoherë të punohet ndeshëm dhe brenda parimeve të gazetarisë. Sipas tij, gazetarët nuk duhet që t'i shërbejnë interesave të askujt, pasi që vlerësuesi më i mirë dhe më i drejtë në fund mbetet publiku.